Përshëndetje, sot është një ditë në fakt shumë e bukur për fëmijët dhe për të rinjt, sepse për herë të parë kemi vendosur një fond në dispozicion të politikave për ta. Dhe dua të ndaj me ju që fal konsultimeve që kemi bërë me të rinjt, kemi kuptuar njësër problematikash dhe sot fillojmë të japim zgjidhje për herë të parë njërës për problematikave që është pjesa e laboratorëve, laboratorët e teknologjisë dhe laboratorët e shkencave. Kjo është pika parë që do të bëjmë lidhur me fëmijët dhe me të rinjt dhe tashmë kemi kaluar një buxhet të dedikuar për këtë pjesë. Gjithashtu është edhe një buxhet i veçantë për pjesën e arteve dhe zeve, programin që ne po ndërtojmë, i cili do të përfshijë gjithashtu pjesën sportive dhe në të njëjtën kohë do të përfshijë edhe konceptin e redaktimit të formatit të lëndës së informatikës. Njëkohësisht jemi duke punuar për një program për koduesit e rinj. Dhe presim që deri në fund të vitit tjetër të kemi rreth 1000 kodues që do të përgatiten, për cilët është alokuar tashmë edhe një buxhet i veçantë. Gjithashtu, dua të ndaj me ju edhe një lajm të bukur, që është Qendra Kombëtare Kulturore e Fëmijëve, që ne do ta kemi tashmë në Tiranë.